Zoti Gogov. Zonja kryetare të nderuar. Duro, të lutem. Koleg. Le të vazhdojmë seancën ashtu siç ka nisur në udhën e rregullores dhe të ligjit dhe mos të bëjmë asnjë përpjekje për ta nxjerrë atë jashtë saj. Më vjen mirë që të gjithë juve doni të diskutoni dhe keni të drejtën tuaj, sepse ja u jep ligji dhe rregulloria për integrimin evropian, për procesin e rëndësishëm të integrimit evropian, por ai nen i rregullores dhe ajo veprimtari parlamentare ndodh kur shqyrtohet raporti i qeverisë për integrimin evropian. E ka shumë të qartë rregulloria e kuvendit, e ka shumë të qartë dhe ligji për rolin e parlamentit dhe pasja i raport paraqitet në kuvend dhe pasi shqyrtohet nga Komisioni i Përhershëm i Integrimit Evropian, vjen në seancë ku ne së bashku debatojmë dhe mua vjen mirë që ju doni më në fund pas zjarrit dhe flakadanve të diskutojmë integrimin evropian. Pa tjetër do t'a bëjmë. Sot do diskutojmë në zbatim të ligjit dhe të rregullores veprimtarinë e Këshillit të Integrimit Evropian që drejton si kryetare zonja Tabaku, e cila unë kam falendëruar, e kam mbështetur së bashku me kolegët e shumicës që mes zjarrit dhe flakadanve përpiqej të mbante në shina Këshillin e Integrimit për treguar që është më i rëndësishëm se sa agendat politike, personale, farefisnore, familjare, e të tjera, por për qytetarët shqiptar, integrimi evropian është më i rëndësishëm. Kështu që juve duhet që të vinit në këshill atëre, dhe sot ta dëgjoni në fakt se jam i sigur që dhe zonja Tabaku do t'i shprehi në raportin e vetë vështirësit që ka pasur këshilli në veprimtarinë e vetë. Zonja kryetare, të vazhdojmë të zbatojmë ligjin dhe rregulloren, sepse anashkalimet e tyre nuk na çojnë në asnjë vend tjetër, vetëm në rrugica pa krye. Faleminderit.